Shqipëria është një nga destinacionet me plazhet më të mrekullueshme që duhet vizituar këtë verë. Kështu shkruan e përditshmja spanjolla El Cronista për vendin tonë. Në këtë periudhë të vitit, shumë spanjoll kanë planifikuar destinacionin e tyre të pushimeve verore, shkruhet në artikull. Por për ata që i kanë lënë në moment të fundit e përditshmja spanjolle rekomandon të zgjedhin Shqipërinë. Shqipëria është një destinacion majgjepës me pejsazhe malore, plazhe manitse dhe me çmime mjaft arsyeshme, thot El Cronista. Ushqimi, vizita turistike apo aktivitete të tjera në vend ofrohen me çmime më të ulta se shumë destinacione të njohura turistike. Plazhet majgjepse, qytetet historike plot me vizitorë dhe kultura të ndryshme, do të jenë atraksione të shkëlqyera për t'u eksploruar, sugjeron e përditshmja spanjolle. Sipas saj, udhëtarët nuk do të shpenzojnë shumë as për të udhëtuar drejt Shqipërisë, pasi mund të gjejnë bileta vajtëardhje nga Spanja që kushtojnë nga 53 euro, duke bërë një destinacion mjaft të përballueshëm. Drejt vendeve operojnë disa linja direkte fluturimi. Turistët spanjoll kanë parë një rritje të ndjeshme në vend vit pas viti. Vetëm në 5 muajt e parë të vitit, sipas statistikave zyrtare të Ministrisë së Turizmit, numërohen rreth 25.000 turistë nga Spanja që kanë ardhur në vendin tonë.